Kelmen Balili nuk zotëron më asë një pronë të lishme. Gjukata kundro korupcioni dhe krimit organizuar vendosi konfiskimin e pasurive të Kelmen Balilit i një hëndryshësi i Balkanit, ku 20% e tyre do t'i kalojnë në pronësit të shtetit. Mes pasurive është edhe Santa Quaranta, resorti në qytetin e Sarandës, biznesi dhe 16 apartamente nga 22.5 m2 dhe në 11.1 m2 për administrimin dhe përdorimin e pronëve të konfiskuara Gjukata ka ngarkuar agjensin për administrimin e pasurive të Sekuestruara dhe të konfiskuara në Tiran. Po kushësh Klement Balili, a i ka qënë për dy vite drejtori drejtorisë e transporteve në qytetin e Sarandës në vitin 2016 e mëruar nga Lësëia. Pikërish në gëtë vit, njisi edhe historia. Mediat Greke në vitin 2016 po huan se njësasi për 700 kg kanabis ativa që o sekwestrua asokoj në vendin Helen i përkiste Kelmen Balilit. Hetimin taj Balilit në Greqi është bërë nga DEA Amerikane dhe Policia Greke, po asistuan edhe ekspert të policisë shqiptare. A e shpronari disa bizneseve duke filluar nga Santa Quaranta në Sarand, hotel Olivia në bregdetin e Butrindit, nërko që së bashku me vëlezrit e ti, ka qëmë pronari shoqërisë shqoqërisës sigurisë private, Balili Shpk në qarku në Vlorus dhe disa bizneseve të tjera. Pas shpalis në kërkim, ati ju blokuan në setet që kishtë në pronsi, ndërsa dështuan disa operacione për ta prangosur, por më pas, a ju vedorzua. Për arresimin e Balilit, nuk kanë munguar edhe qëndrimet e selive diplomatike. Ishë ambasadori Amerikan Donald Lu gjatë mandati që shërbeu në Shqipëri e cilësoj si peshkuj i madhë.